Prej 4 vitesh, Klodist Xhulej nga fshati Peshta në Fier qëndroni paralizuar në shtrat pas një mundësi shërimi. Teksa vilte u linj humbi kontrollin dhe ra nga lartësia duke pësuar dëmtime të rënda në shtyllën kurrizore. 34 vjeçari tregon se jeta e tij mori sa hape mbyll syt një kthes tjetër mes vuajtjeve dhe sakrificave të mëdha, jo vetëm për të, por edhe për familjen e tij. Kam bërë aksident, kam rënë nga ulliri duke punuar, për më morën mend dhe kam rënë jam dëmtuar në shtyllën kurrizore. Kam bërë 3 ndërhyrje te spitali ushtarak, po fatkeqësisht jam i paralizuar në krevat. Nuk ka mundësi rikuperimi. Deri tani doktorat thonë akoma shumë shpejt. Jetesa është shumë e vështirë, unë marr 200.000 lekë kem dhe është shumë e vështirë. Edhe kujdestarinë e nusës, kam një djalë 4 vjeç, edhe jam detyruar të marr një banesë me qira në Fier. Të jem afër spitalit, po shumë e vështirë. Ndërkohë gjithë barra bie mbi shpatullat e Brikenës, bashkëshortes së Klodistit, e cila u përball me fatkeqësinë e papritur vetëm pas një viti martesë, kur sapo kishte sjell në jetë djalin e tyre të vetëm. Edhe për ne është shumë e vështirë, ne kemi dhe një djalë 4 vjeç. Ai do mënyrat e tija, do situatën e tija, ne nuk e kemi aq shumë mundësinë, sepse ne prej 200.000 lekësh veç kujdestaria ime nuk është se na dalin. Dhe u detyruam që prej 2 vitesh kemi marrë një banesë me qira në Fier, që të jemi më afër spitalit, sepse këtu nuk isha çaj beja. Ambulanca nuk më vinte, infermieri sado nuk vinte, s'kisha që t'i bëja. Kurse atje u detyrova. Thjesht i kërkoj bashkisë për bëj apel për një banesë sociale. Një zëri apeli për të ndihmuar me një banesë sociale vjen edhe nga nëna e 34 vjeçarit, zonja Xhulej, e cila thotë se shpërngulja në Fier është jetike për djalin e saj të paralizuar. Neve kërkojmë një banesë në Fier, se ishim 2 vjet këtu në Peshtan edhe nuk e lëviznim dot. Tani neve atje në Fier e nxjerrim me nusën për kafe, për çdo gjë. Edhe e çojmë edhe në spital për vizita, për çdo gjë. Edhe pse jeta në shtrat është tepër e vështirë për Klodistin, sërish i gëzohet fakti që është ende gjallë dhe mund të shohë djalin e vogël teksa rritet para syve të tij dhe t'i gëzohet jetës edhe në këto kushte.